Kryefjala e ditëve të fundit është, jo ditëve të fundit, po e javëve, muajve të fundit është azil kërkuesit, azili, Gjermani, emigrantët, Për pak po bëhet refugjatët. ky vit i fundit. Po, sa janë shifrat, sa shkuan për gushtin, e kaluam Sirinë, e kaluam, por ka edhe të kthyer nga Gjermania, ka edhe të kthyer të cilët natyrisht nuk kanë arritur atë që prisnin atje, janë kthyer. Le të ndjekim materialin e përgatitur. E di çfarë më bën përshtypje përpara se ndjekim materialin? Shumica atyre të cilët kthehen, përpos faktit që ka një lloj zhgënjimi që janë kthyer sërish në Shqipëri, domethënë që nisma shkoi kot, ka një lloj respekti për vendin, ju pëlqen, edhe kishte edhe sot në deklarata edhe për gazeta që na kanë mbajtur me bukë, na kanë trajtuar shumë mirë. Po mbajnë gjysmën e atyre që janë në të gjithë Europën e të gjithë botën të refugjatëve, pse të mos mbajnë shqiptarë. Gjithsesi, ndjekim materialin dhe kthehemi, mbetemi tek e njëjta temë, do të flasim me Frank Hanke nga Fondacioni Friedrich Ebert vetëm pas pak, po ndjekim materialin fillim. Ndonse numri matjanëve të kthyer nga Gjermania është pothuajse i papërfillshëm me fluksin e të ikurve, historitë mbeten të njëjta. Ky është 40 vjeçari Lefter Sula, i cili sapo është kthyer nga shteti gjerman pas qëndrimit atje për rreth 3 muaj. Arsyeja e largimit të tij është ajo ekonomike dhe nxitja nga masiviteti i qytetarëve që morën rrugën e emigrimit. Por gjithçka ndryshon kur futet në kampet e refugjatëve. I është dashur të qëndrojë në një vend strehim me 3000 persona dhe të pres çdo ditë 2 orë për të ngrënë. Ngreheshim në mëngjes, në orën 7:48, dhe shkoshe të hashe buk. Edhe dhe të shkoshe të shtëpia, s'kishte çfarë me bën si punë mrena kampit, mrena telash. Kam net 25 ditë aty. Edhe kam thonë në Gjermani, unë nuk shkoj më. Na aty kemi pa vujtjen më të madhe. Si nga ushtimi, si nga netja. Se kishte shumë njerëz nga gjitha anët. Tortura më e madhe. Me thonë identik si ushtar. Lefteri ka një apel për të gjithë ata që duan të marrin rrugën e Gjermanisë, që të mos shkojnë dhe ta provojnë. Pasi kushtet janë skandaloze, saqë ai vet është betuar që as ndeshjet e futbollit të ekipeve gjermane nuk do të shohë më. Populli nuk është i kënaqur as me qeverinë e parë, as me qeverinë e dytë. Pse? Populli do punë, të punojë edhe të laj taksat. Atje Gjermani popullit vetë jepte. Edhe shkoshin një për një datët, pagushin dritat, ujti dhe gjitha. Ne me çfarë ti pagujmë, vëlla? Çfarë ti pagujmë ne kur s'ka lek? Tash mos kam lek të morish në fushë marrën modi. Se kalojmë të vdesim për bukë. Ti marrën futëm, qaf larg mos u thon me vrana një. Po jo për punë dritash, e për ujti. Morrish pa bukë ti. Hamura morrish pa bukë. Kjo se ti rri pa bukë, hajtë se po rridhun pa bukë. Kjo ishte puna se hikëm ne atje gjithë. Jemi rikthyer me diskutime, po diskutojmë dhe po komentojmë kronikën e përgatitur nga korrespondenti ynë. I themi mirëmëngjes Frank Hankes. Mirëmëngjes dhe mirëseardhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Është drejtuesi i Fondacionit Gjerman Friedrich Ebert dhe bën shumë për shkollat profesionale, për punësimin, tregon me fondacionin natyrisht këtu në Tiranë, tregon se si mundet të përfitohet në Gjermani edhe vende pune. Megjithatë, do t'i vim më vonë në ky moment, po do të flasim një herë për fluksin e azil kërkuesve. Azil kërkues apo punë kërkues? Si konsideroni? Si mund t'i quajmë më mirë? Im Sinne des europäischen Asylrechts në kuptimin e të drejtës azilkërkimit, ata në fakt janë kërkues pune. Në Gjermani thuhet për ta emigrant ose refugjat për arsye ekonomike. Pra, refugjat, personat cilët kërkojnë perspektiva më të mira në Bashkimin Evropian për shkak arsyesh ekonomike. Dhe ky është problemi. Mendoj që shumë njerëz nuk e kanë kuptuar të bëjnë dallimin midis kërkimit të azilit dhe të punës. Duhet të bëjmë shumë që ne të mund të bëjmë të qartë dallimin midis azilit politik, i cili u jepet njerëzve cilët kanë frikë për jetën e tyre, janë të kërcënuar në jetën e tyre dhe vinë nga zonat me luftë, dhe nga ana tjetër njerëzve dallimin pra mes atyre të tjerëve cilët vinë në Gjermani dhe në Vendin e Bashkimit Evropian për arsye pune dhe arsye ekonomike. Ne jemi duke diskutuar në Gjermani aktualisht se si mund të konkretizojmë mbështetjen tonë pikërisht për këtë pjesë të dytë të njerëzve. Shqipëria është një vend i vogël me një numër të vogël popullsie, por me një dëshirë të madhe të qytetarëve, të paktën kështu është konstatuar kohët e fundit për të shkuar në Gjermani. Por sa nevojë ka Gjermania për Shqipërinë, për shqiptarët?
Në Gjermani në fakt nuk është se ka dikush, ekziston dikush edhe thotë që unë jam duke kërkuar shqiptarët. Ne në fakt në Gjermani kemi një shoqëri e cila është më e vjetër se ajo në Shqipëri, ne na mungojnë të rinjt në thelb, në parim. Dhe pikërisht në programa ku të rinjve ju ofrohen pra vende pune, përmes këtyre mundësive ne kërkojmë të përfitojmë ata. Nuk mund ta përkufizoj se kemi nevojë për 17, nuk e di, mekanik apo 15 dentistë e tjerë. Ne kemi nevojë për njerëz me kualifikimi përkatës në fushat caktuara, në profesionet caktuara, në nivelet caktuara në Gjermani. Nuk na nevojitet vetëm akademik, sikurse edhe Shqipëria nuk ka nevojë vetëm për akademik. Kështu që për momentin unë jam për faktin që ne të mund të ofrojmë në Gjermani pikërisht formimin profesional për të rinjt shqiptar. Jemi duke diskutuar rreth kësaj mundësie, kemi shumë bursa për studentët nga shumë vende dhe mendoj që diçka e ngjashme do të mund të ofrohet edhe në sektorin e formimit profesional që njerëzit të mund të mbërrijnë kështu në Bashkimin Evropian. Nuk është rruga e duhur kërkimi azilit në Gjermani, por më mirë një kurs gjermanishteje, kërkesa apo specializimi për një zanat dhe më pas tentativa nëpërmjet rrugëve ligjore? Auf jeden Fall. Also, wer über den Asylweg Gjithë ata cilët përpiqen të vinë në Gjermani të kërkojnë një vend pune përmes rrugëve të azil kërkimit do të shkënjehen. Këtë kemi parë në shumë raste kohët e fundit dhe është e kohë që të bëjmë premtime në këtë drejtim. Sigurisht, shumë prej tyre edhe kanë paguar para, duke marrë edhe kontrata të rre me pune. E rëndësishme është sigurisht që ata të dinë të flasin gjuhën gjermane. Në Gjermani, kush dëshiron të futet në jetën profesionale duhet të di gjermanisht. Në disa profesione është e domosdoshme, duke qenë se gjermanishtja gjuha, pra komunikimi është pjesë e profesionit, sigurisht se janë profesionet e kujdesit social. Mendoj që është një hap i parë i mirë për të hyrë në jetën profesionale dhe më pas do të rregullohet se si do të mund të gjendet një mundësi punësimi në Gjermani. Kjo është ende në fazën e diskutimit, unë nuk mund të them diçka konkrete me këtë, por nëse mund të dëshmohet që ka një vend pune interesuar në Gjermani, kjo jepet edhe viza përkatëse përmes ambasadës gjermane, e cila do t'japi sigurisht edhe udhëzimet dhe informacionet përkatëse. Një zdruktar, marangoz, mekanik, ka gjasa që të filloj punë në Gjermani, apo më tepër janë mjekët, infermierët, profesionet e preferuara? Unë mendoj që të gjithë kanë shansë dhe gjithçka është e mundshme. Kjo varet nga rajoni, varet nga landi federal, ata kanë kushtet të ndryshme nga njëri tjetri. Mund vetëm të them, megjithëse unë jam prej kohësh larg prej Gjermanisë, mendoj që për një struktar do të shtrohet tapeti kuq në Gjermani. Pra, zanatçin të mirë gjejnë gjithmonë vende pune në Evropë dhe mendojnë që ata kanë mundësi të mira për fitimi financiar atje. Mendoj që kështu do të jetë edhe në Gjermani, zanatçinë të mirë do të jenë të kërkuar. Ka gjasa që e gjitha kjo të rregullohet me ligj, por flitet shumë për një ligj për emigrimin në Gjermani. Ka nevojë Gjermania që ta rregullojë të gjithë këtë kërkesë që ka për krah pune, për të rinj dhe të reja që të emigrojnë në Gjermani. Ka nevojë për një rregullim ligjor? Auf jeden Fall. Also Natyrisht. Dass wir in Deutschland lernen ne në Gjermani duhet të mësojmë hap pas hapi që jemi një vend i hapur dhe që do të na duhet të rregullojmë marrëdhëniet tona në mënyrë të tillë që njerëzit të kenë besim tek këto rregulla, të kenë besim tek ne dhe që ato të kenë efekt. Pra, me shpresën që njerëzit me shpresën e njerëzve që vinë për arsye ekonomike nuk mund të luajmë, ne duhet vendosim rregulla të qarta, çfarë është e nevojshme për të gjetur një vend pune në Gjermani dhe mendoj që rregullore të reja dhe adaptimi i rregulloreve ekzistuese do të ndihmonte në këtë drejtim. Por
duhet thënë që edhe njerëzit që vinë të përbajnë këtyre rregullave dhe të mos u besojnë në tashepemeve, të fqinjve apo të farefisit që ndodhet atje. Çfarë duhet ketë parasysh rinja shqiptare? Ata të rinj të cilët dëshirojnë që të shkojnë në Gjermani, është gjuha elementi kryesor apo ka nevojë edhe për një lloj kualifikimi? Also Deutsch allein ist nicht der Schlüssel. Sigurisht që gjermanishtja nuk është çelësi vetëm, me këtë nuk mund ta them. Das ist ja keine berufliche Nuk Qualifikation. është një kualifikim profesional, gjuha është ajo çka çdo gjerman mundet, pra, për të konkuruar në tregun e punës, do të duhet sigurisht kualifikimi profesional apo një kualifikim i cili të mundësoj kualifikimin e mëtejshëm në sektorin përkatës. Pra gjermanishtja vetëm nuk mjafton, por gjermanishtja është instrument i domosdoshëm. Kjo lloj shkolle profesionale që kemi ne, ti e njeh sistemin mirë, e di se çfarë prodhon shkolla jonë profesionale për momentin. Në këtë mënyrë siç po funksionon, është rruga e duhur, duhet ndjekur, mjafton ajo lloj, ai nivel që marrim, ai nivel mësimdhënie dhe prakticiteti që merr një i ri në këto shkolla tona profesionale, plus gjua për të mbijetuar tregut gjerman të punës? Unë do të thoja fillimisht që kemi nevojë për shkolla profesionale të cilat të kenë akses edhe në tregun shqiptar të punës. Ka disa shkolla profesionale të cilat gjenden në rrugën e dur, të cilat ofrojnë në një farë mënyrë një sistem dual, pra formim profesional dhe atë teorik, praktik dhe atë teorik. Kemi një shkollë të tillë në Kamës, ku profesionet caktuara ofrohen pikërisht sipas këtij sistemi, por kemi nevojë për shumë më tepër dhe duhet kemi shkolla të tilla edhe në ato vende, në zonat rurale, ku të rinjt nuk kanë perspektiva të shumta. Pra, unë nuk do të mbështesja një sistem shkollas profesionale këtu në Shqipëri, në mënyrë që ky sistem të prodhojë njerëz të mirë apo zanatçi të mirë, për në Gjermani njerëz të tillë i kemi nevojë këtu. Kemi një deficit shumë të madh, kemi shumë akademik për drejtimet gabuara profesionale dhe do të na duhej në këtë moment të bindnim prindrit edhe fëmijët që formimi i mirë profesional do të ishte rruga më e mirë. Unë them gjithmonë plani B është ai më i miri dhe sigurisht që ka mundësi zhvillimi të mëtejshëm personal dhe profesional në Evropë. Në momentin që mendojmë që Shqipëria do të bëhet pjesë e tregut Bashkimit Evropian, do të kemi shqiptarë, do të kemi shqiptarë që do të shkojnë në Portugali apo në vende të tjera. Pra do të kemi mundësi krahasimi për të cilat do të duhet që të ofrohen edhe aftësitë profesionale konkurruese. Do kërkoj kohën e saj derisa Shqipëria të jetë në Bashkimin Evropian. Për momentin, Gjermania, mbetemi tek ajo e dëshiruara shumë nga mira shqiptar, nga 10 mira shqiptar për momentin, Gjermania ka shumë vende bosh edhe për qirak, edhe për nxënës që të mësojnë një zanat. A mund të jetë kjo një mundësi? Nëse një nxënës ka gjuhën, ka elementet bazë të gjuhës, të zërë këto vende bosh, ka nevojë për ata që ju quani lërlinge? Ja, also sigurisht. Kjo është, sikur se thash, ende në fazën e diskutimit, nuk mund të them hollësira, por pikërisht është ajo që po diskutojmë momentalisht. Në profesionet caktuara, cilat ka një fazë formimi profesional, 2 vjet e gjysmë, 3 vjet, ich sage jetzt mal 200 Schreiner gesucht als Beispiel. Për shembull, kërkohen 200 zdrugtar kush ka interes. Dhe në këtë moment të rinj shqiptar mund të jenë ndoshta edhe të diplomuar, të cilët nuk kanë gjetur. Më mirë marangoz në Gjermani se sa një jurist dhe Fatorino për shembull ose pa punë në Shqipëri. Të paktën kështu mendojnë. Ja, aber manchmal ist es sogar so besser ein guter Schreiner in Albanien als ein unterbezahlter. Ndonjëherë është më mirë një instruktar i mirë në Shqipëri se sa një jurist i paguar në Gjermani, më besoni. Sepse shanset janë vërtet këtu. Shanset për zanatçin të kualifikuar janë këtu në Shqipëri dhe jam shumë i sigurt për këtë. Sigurisht, edhe në Gjermani, por jo vetëm. Drejtimi dhe fokusi më i rëndësishëm do duhet ishte këtu në Shqipëri. Ne kemi nevojë këtu për njerëz të mirë kualifikuar. A mund të përfitojnë shqiptarët nga vendet bosh që ofron Gjermania për mësimin e një profesioni të caktuar?
Pra, të shkojnë, të gjenë një vend që kërkon të mësoj dikë për një profesion të caktuar dhe pa e patur këtë zanat, mund të di gjuhën dhe të shkojë dhe të azërë këtë vend. Ti gatshëm që 3 apo 4 vjet të qëndrojë atje me atë rrogën minimale siç e parashikon ligji, por apo duhet rregullohet ligjërisht edhe kjo. Ja, das ist die Idee, dass man kjo është ideja që atje të bëhet dhe të mund të bëhet pra një formim profesional i rregulluar ligjërisht. Kjo është dëshira ime, për këtë jemi duke diskutuar. Lidhet një kontratë me një sipërmarrje si qirak, po themi, und schließt seine Ausbildung nach 2,5, 3 Jahren, pasi përfundon periudhën e formimit profesional, pas 2 apo 3 vjetësh, ai hyn në rrugën e zhvillimit profesional. Dhe duke u zhvilluar në shkallën e mjeshtrit, po themi, i cili në këtë fazë do duhet të formojë apo përgatisë edhe qirak të tjerë. Nëse do të kemi mundësi që këta mjeshtra, disa prej tyre, të mund të rikthejmë në Shqipëri, ata do të kishin këtu, do të ofronin këtu mundësi të mrekullueshme për të hapur sipërmarrje të reja, për të ofruar cilësi më të mirë. Dhe mendoj që shumë prej tyre që do të fillonin këtu me këtë cilësi, me këtë kualifikim, do të kishin shanse më të mira këtu se sa në BE. Ju jetoni në Shqipëri dhe e vini re që ka një popullsi të re Shqipëria, ka një lloj rinie që ka energji, ka ndoshta dhe kreativitet, por është e pashfrytzuar ose shkon kot. Do të kishte nevojë Gjermania ta thithte këtë energji të rinisë shqiptare? Also, noch einmal. Wir haben das ja auch in unserer Jugendstudie, die wir gestern në studimin mbi rinin për vitin 2015 që e publikuam para pak ditësh, kemi parë që njerëzit të rinj dëshirojnë të bëjnë vërtet diçka dhe ajo që them unë është bëjeni këtu. Nuk mund të mendosh që atë që dëshiron ta gjesh jashtë. Këtu ka shumë gjëra për të bërë. Këtu duhet vetëm organizuar dhe duhet të kemi njerëz që ta bëjnë këtë. Mungon, le të themi. Ich weiß, aber ose shpresa këtu është të shkojmë në Gjermani. Ja, nur Sie können zwar von der Hoffnung leben, wenn Sie aber die Realität sehen, wir haben in Deutschland auch 3 Millionen me shpresë në fakt, por in Deutschland ist nicht jeder mit einem gut bezahlten edhe në Gjermani jo gjithkush është ka një vend të mirë paguar pune apo ka një makinë të mirë. Ideja që ka njerëzit për Gjermaninë duket ndonjëherë edhe të egzageruara. Edhe ne kemi probleme të mëdha në tregun e punës. Nga ana tjetër, ne dim që këtu është një nevojë mjaft e madhe për njerëz të kualifikuar dhe të cilët do të kenë mundësi fitimi financiar shumë të mirë. Sigurisht që kjo nuk mund të bëhet brenda një muaji, brenda një viti, por hap pas hapi. Por sigurisht se thash, edhe në Gjermani nuk është se pas një muaji do të jeni personi që merr më shumë para nga të gjithë dhe do të keni gjithçka. Do duhej të mos gënjeheshim nga shpresat dhe iluzionet për të ardhmen. Sigurisht, gjithçka kudo ku njerëzit dëshirojnë të kualifikohen, ka shanse të mira. Përfshirë edhe këtu. Në një pyetje të fundit, e përmendët pak studimin për rininë të përgatitur nga fondacioni që ju drejtoni. Përveç studimit, do doja të dinim ato gjetjet kryesore, po përveç studimit, ka fondacione të tjera fusha me të cilat merret në fushën e profesionalizmit, e rritjes profesionale të shqiptarëve, të rinisë shqiptare? Ja, wir versuchen ja das ju keni një eksperiencë zgjatë me sindikatat, unë e di, e njoh të shkuarën tuaj. Mit den Gewerkschaften können wir leider nicht sehr viel mit zur Berufsausbildung tun. Në fakt nuk është se mund të bëjmë shumë gjëra për sa i përket formimit profesional. Sindikatat nuk është se shqetësohen, po themi shumë për këtë temë dhe këtë them edhe imje të madhe si sindikalistë që jam. Në pas 6 javëve do të kemi një konferencë me punë dhënësit dhe me politikanët dhe atje do të trajtojmë temën e formimit profesional si njërën anë të medaljes përballë zhvillimit ekonomik. Pra nëse ofrojmë kualifikim më të mirë, kualifikim më të gjerë në nivele të ndryshme, do të kemi mundësi të kemi
një zhvillim ekonomik të konsiderueshëm, sepse Shqipëria ka nevojë për këtë. Pra, formimi profesional është tema thelbësore e zhvillimit ekonomik të vendit, si problem ekonomik. Këtë jemi duke diskutuar rreth një vit e gjysmë, 2 vjetësh, dhe tani dëshirojmë të bëjmë që punëdhënësit të lëvizin, të angazhohen në mënyrë aktive në formim profesional, të zhvillojmë koncepte të angazhimit, të lidhim teorinë me praktikën dhe pastaj të themi pra pikërisht punëmarrësit të ofrojnë diçka prej angazhimit të tyre dhe punëdhënësit të shpërblejnë ata sipas punës që bëjnë. Në këtë mënyrë shqiptarët nuk do të kenë nevojë të shkojnë të riparojnë gjëra në Itali apo në Malësi tjetër kund. Edhe një pyetje të fundit shumë shkurt, kur erdhët në Shqipëri, prisnit që të kishte një lloj interesi kaq të madh nga qytetarët shqiptarë për të filluar, për të jetuar dhe punuar në Gjermani? Në fakt, unë e dija që interesi për të shkuar në vendet tjera këtu në Shqipëri ishte shumë i madh. Në fakt, diskutohet vazhdimisht që Shqipëria ka traditë në çështjet të emigracionit, pra nuk ishte një surprizë e madhe. Ajo çka më befastoi ishte fakti i fokusimit të fuqishëm në Gjermani. Nuk dëshiroj të them të flas keq për Gjermaninë, sigurisht, por Gjermania nuk është parajsa për shqiptarët. Ka edhe shumë probleme atje. Pra, ndonjëherë unë mendoj se shqiptarët janë të gatshëm të bien, po themi, pre e iluzioneve. Sigurisht që ka vende mjaft të bukura, por në të gjitha prej tyre ka probleme. Do ta mbyllim duke ju rikthyer atij insertit që në rastin më të keq të mundshëm edhe kur kthehen, sërish mësojnë që duhet paguajnë ujin, dritat dhe taksat. Kur kthehen në Shqipëri. Ne të falenderojmë, natyrisht je gjithmonë i mirëpritur, por kemi edhe një falënderim veçantë për Dorin përkthyesen, e cila pas përkthimit par excellence të kancelares Angela Merkel, gjen momentin, gjen kohën për të përkthyer edhe zotin Hanke në studion tonë. Ne falenderojmë të dyve, do të ndalim në pak reklam dhe do të themi për gjëra serioze, gjëra shqiptare, dekriminalizimi me Ulsimanjën, vetëm pas pak.